Edhe këtë javë në Express Rose vin më të rinj nga showbizi vendor. Do ta ndjekim historie ekskluzive nga transvestiti Angela, e cila rrëfen ngjarje të dhëmshme dhe jetën e vështirë në Shqipëri. Në intervistën e gjatë vjen Lyrical Sun, i cili rrëfen të pathëna nga jeta e tij private dhe kariera. Kë e kritikojnë dhe kë e lavdrojnë në In The Out, Lindoni dhe Bimbima. Trimi mashkulli më i pashëm tani më i skenës shqiptare rrëfen rreth projektit të tij të ri dhe raportit të tij me femra. Kur shkëntari e hitit Qingji Vogël, sa ka ndryshuar ai dhe kur dhe të rikthehet në skenë. Këto dhe shumë të tjera këtë premt vetëm në Express Rose.